bugjeti i tërësishëm për zbatimin e programit arrin shifrën e 27.129.458 euro, për të cilave nga bugjeti shtetor janë siguruar 29.337.633 euro dhe pjesa tjetër apo 17.791.000 euro e 825 nga partnerët zhvillimor dhe donatorët. Rrjedhimisht nuk ka asnjë vakum buxhetor për zbatimin e këtij programi. Si mund të vazhdohet reforma jonë si shtet në përmbushjen e obligimeve që ne i kemi marrë karshi Bashkimit Evropian, përderisa ne sot votojmë, e në anën tjetër, delegacionet e Kosovës nuk marrin pjesë në takime për shkak të sankcioneve të cilat tashmë i kanë vendosur zyrtarët Bashkimit Evropian. Të flasim sot për proceset të integrimit është kontradiktore dhe mbase e pabesueshme, sepse BE-ja tashmë është duke diskutuar e duke vendosur masa kundër Kosovës në procesin e integrimit. Duke qenë se gjendim në një fazë në të cilën nuk po kërkohet përmbushje e masave legislative, por ndërmarrje veprime konkrete për shtensionim të situatës. Kjo qeveri e ka bllokuar rrugën evropiane, sepse edhe aty ku kemi aplikuar, që për antarësim në Bashkimin Evropian, nuk do të kemi asnjë konkluzion, apo nuk do të kemi asnjë veprim pozitiv, po edhe në ato organizata që kemi aplikuar, si në Këshillin e Evropës, besoj se do të blokohet dhe që Kosova nuk do të arrijë që të bëhet pjesë e Këshillit të Evropës.